Ai. E, po Toni e di qa është e bukur Allah. Budallai merret për zgjuar dhe i zgjuari për budalla, e di e këtë ti. Po Toni. Motre ti thot ky është me 5 euro. Po çuna t'u bëj një pyetje pse ka kaq fund rrina te live im e çuna duhet të flas kështu unë. Pse ka kaq njerëz fund rrina që u duket vetes se janë zgjuar e çuna. E kam për ju pozitiva. Pse ka kaq njerëz mund t'i quaj plera nga ato plera të skarto që merren dhe bëhen njerëz. Si ka mundësi e çuna që kam kaq shumë xheloza Allah. Si e shpjegoni ju e çuna? He? Kanë inat thot Sandri. Here, si ka mundësi e Sandri? Direkt sa herë që ndodh një diçka fillojnë të sulmojnë mua këta fundrrinat. Se fundrrina mund t'i quaj unë këta, e kupton? Si ka mundësi e çuna? Kush i ka punët hiç nuk i komenton fare hiç, thjesht kalojnë kohën, po. Sa në fundrrina janë e çuna, falni që e them edhe se ta acarojnë. Vijnë direkt si mbeturina si llosha, unë t'u tall trapin t'u bredh botën. Ziliqani shpirtin e tij han thot Sandri. Po, më pëlqen shumë mesazhi jot Sandri. Na mbytën këta invidiozat valla. Unë t'u bredh si Uriam Seman të poj Amerikën Latine. Bëjnë i gallat këtu e kupton ti? Se ca të pres orarin për me marrë avionin. Si s'erdhën janë ca keble janë ca fundrina vlla vetëm mllef nxiri nga goja vlla s'tha njëherë një llaf të mirë re vlla si shpjegohet e kefle o kefle janë të paplotësuar e o kefle si shpjegohet a vlla o to butiku si shpjegohet a vlla. Mos është kjo nga ai që i jep vëmendje të gjithëve dhe vijnë marrin vëmendje këtu te mua këta s'kam koment thot Keflja. E Kefle si i shpjegon ti këta lloj tipash? Unë t'u bredh botën këta kujtojnë se unë kam ngel rrugë e kupton ti ça budallej ka sa njerëz domethënë këta i këta i bëjnë qefi vetes domethënë duke parë mua Ngeli rrugëve ky thot ai. Këta kujtojnë se udhëtimet bëhen kështu e ke fle, merr avionin edhe ikën. Po e di sa turist ka që flen këtu e ke Fle, po ke botë me sy klefe janë fundri, jo janë fundri, më fal se fola gabim, janë njerëz të vegjël në, në tru dhe në shpirt, se nuk kanë horizont eksplorimi dhe nuk e kanë haberin ça është jeta, e kupton? Janë njerëz të mbaruar, janë njerëz pa ide, janë njerëz, si ta them unë ty, ja një sekondë se ta shpjegoj unë. Bëjnë si të zgjuar këtu në chat, o kefle. Bëjnë si të zgjuar këtu në chat. Këta s'e dinë ça është të bredhësh botën, e kupton të bësh këto lloj aventurash. Edhe më ndodh mua që unë mbas avion ashtu, thot ky thot. E kupton? Këta kujtojnë se gjërat janë kështu, se këta janë mësu kështu e kefle. Marrin avionin, ikin në Shqipëri. S'ka, kjo nuk punon. Këta janë mësu. S'ka priza, më dhe. A si? Nuk punon priza çuna. No, no, caricare telefono. Erdhën, erdhën. Po kjo punon. ka çuna. Po thosha a ke fle? Këta ti vlla janë mësuar Janë mësuar domethënë marrin avionin nga Italia, le punën ai dhe ikën në Shqipëri. Edhe bëjnë si çka thotë këtu se nga që unë i jap vëmendje të gjithëve përfitojnë. Edhe vijnë këtu te mua hedhin ndonjë batutë. Se e di që sa njerëz ka që flenë në aeroport se kanë la orë me 6 orë gjata ose i le avioni, bravo Shaqa. Po njerëzit nuk kanë horizont o Shaqa. Ku din këta ça bëhet, këta bëjnë si të zgjuar, bëjnë sikur janë filozofa, bëjnë sikur i din tëra, me komente këtu bëjnë të zgjuarit me adresa falso, e kupton? Bëjnë batuta. Po këta ëndërr e kanë të bëjnë jetën që bëj unë, do të troshti e kanë ëndërr, ëndërr, nuk kanë vizion. Lej ça shprehin këtu flasin kot. Ëndërr e kanë, po s'e realizojnë dot. Edhe bëjnë këtu komente me m'ul mua moralin. E kupton? Se unë bëj ndonjë gallat ndonjëherë, ok fle, bëj gallat, bëj gjyfyre. Po këta nuk i kujton kohët kur shqiptarët kanë ikur, kanë bredhur botën me thonë në TikTok. Kanë bredhur botën Njerëzit kanë bredh, kur kanë bredh botën që rrinin me ato buza të tërë, me orë të tëra, ike në këmbë, rrije 6 ditë, 6 ditë nëpër pyje, e kupton? Aq njerëz të vegjël janë e kefle kujtoj kështu, se të nisesh ti nga Evropa, të vish te në Amerikë Latine, i ke gjërat kështu, ka dhe të papritura jeta. Ti je personi më real, faleminderit vlla. E kupton, vihesh Erdhën policat, po më shikoni kefle, këta tre polica, çka? Po më shikoni Mos e morën dhe TikTokun. Faleminderit o Gabriel Xhebeliu. Janë tipa që i kanë thënë jetës ik pirdu, o cover di ere vlla. Ça po bën ti? Bëjnë të gjithë si s'ka thua çuna ti i respekton i bën dun me tul. Gjejnë batuta nga më të këqijat që t'ulin moralin. Se kuptojnë që që unë isha në Brazil, sot jam në Çili, humba biletën për në Costa Rica, Nga Costa Rica do shkoj në San Salvador. Jo ngele rrugë ti ngele që këto muhabete pa lidhje. O Peposhi si je ti vlla? O Guayaquil ere vlla, Peposhi. Më morën polica TikTokun o çuna. Natën më vini Mariani si je ti vlla? Ja, ashtu si muhabete ordinerash, bëjnë si të zgjuar këtu me na ule moralin këta barbonat. Se janë dhe me adresa falso, e kupton? Edhe bëjnë si të shkathët, bëjnë si, si pesekta. Ua Linda, kemi kohë që s'kemi lozur bashkë, sa kemi? Nuk kam shumë, nuk kam shumë njerëz. Vëllon i ka një, një, një 6 muaj ditë i ka. Jo, kemi kohë që nuk kemi lozur bashkë. Po dhe, ti tash që sa, ti tash që sa i thash natën e mirë su pu, më kanë suportu sot plot, nuk po lozi ma qaq shumë, s'po kam kohë. Aha, nuk loz. Po po, lozi, po s'kum pas kohë, jam kanë tu, tu ndreq shpinë. A, e marr vesh. A je mirë ti, ça i ki punët? Unë jam super i lumtur, super pozitiv. Jam në Peru tani, Peru nuk e di e kanë dëgjuar njerëzit andej po nga bie se gjysma s'e di nga bie. Do iki në Salvador në 7 bizit, kam dy bileta, një për Brazil dhe një për në San Salvador në Guatemala. Tani, më ti ça zgjedhje do bëje? Unë kam dy bileta. Kam dy destinacione. Kam një për në Brazil, në Rio de Janeiro, kam edhe një për në Guatemala, për në Costa Rica. Ti ke do zgjidhje? Wow! Po, ja për zoti lart s'po të rrej ta nxjerr këtu, shikoj. Kam dy bileta, shikoj çik. Kjo është në orën 10 të natës, shikoj. Për në Rio de Janeiro, kjo biletë. Shikoj. Rio, shikoj, Rio de Janeiro. E kush ti Ndërsa kjo, prit, prit, prit ta kallzoj. Ndërsa kjo tjetra është në 7 mjezit nesër, Për në San Salvador. San Salvador, ja. Shikoj çik. A mirë. Wow. Perfekt. Kur do Tani me, kur do me ikti? Unë them që ka njerëz në Shqipëri që s'ven dot nga nga Semani deri në Fier se ka 20.000 lekë bileta. Unë i kam dy bileta 250 dollar se gati. Ku të vete e vlla? Po çuna, i futa dhe i sushi, sushi me karkaleca dhe një birrë 6 dollarshe. Përshëndesim të tërë ata që na duan edhe minjt që Faleminderit juve minj, vazhdoni ju programin. Vazhdoni, po Arlinda më thuaj. Njerëz, kollaj ka këto merë qeni të po kanë flejt krejt në gjumë Unë i futa dhe i birrë 6 dollarse. Përshëndesim ata që kanë vajt deri në Seman. Po më thuaj, ça po thoshe? Kanë flejt këta njerëz tonë, dhe ti qa po bojnë këta kështu. Ja, dy bileta i kam. Tani do zgjedh unë, ku do iki, ku të ma hapi truni? A, a i ka do me ikë tja, qysh? Unë do iki në... Unë do iki në... Tani, do iki në San Salvador. Që sa mirë. Tani i gjep pyesur me Arlinda. Pse ca fundrina këtu nxjerrin mesazhe pa lidhje vrer nga nga vetja, si ka mundësi me Arlinda? Ko të pyes. Nuk e di valla. Pse janë kaq fundrina mu dëgjoj kaq copa muti? Si e shpjegon ti që dun vetëm me tul? Si e shpjegon Allah, unë s'e kuptoj me motra. Pse janë kaq fundrina ca njerëz? Njerëz të ulët, njerëz vetëm dun me tul moralin, kanë xhelozi s'mirë, Pse janë kaq fundrina mo vlla, kaq copa muti, bajga mu t'i quaj, disa njerëz këtu, dhe s'po i zë me emra çuna, si shpjegohet e çuna që dun vetëm e tul, mundohen kaq smirusha paskan qenë këta plerat e mutit a vlla. Se jam të nuk di ça lloj surretësh janë mbrapa. Domethënë ça lloj surretësh janë mbrapa atij ekrani, e kupton? Po. Non veta nuk bëjnë lajka, si ka mundësi më vlla? Edhe e bukura se këta janë një grup shok, so raketa. E bukura është se këta fundrinat tagojnë njëri tjetrin dhe janë shok grup i madh, unë prandaj ta trapin me këta vlla që i çorodis. I çmendu vlla. Ja bëj, ja bëj kështu malore të plasin mbeturinat. Aty të rrin plerat. Ja bëj kështu bam mbeturinat e mutit. Ku je tani ti, po bën sport? Jam, jam në Peru, në Peru. E di, e di se je aty. E ti po sport, a ça po bën? Jam në Lima, po iki në San Salvador. Ah, shumë mirë. Po Volfano, po të detyroj ca fundrina që janë këtu dhe ca copa muti, se s'du me i blloku, po i lë kështu kot. Gjithmonë janë, do t'i fus bllok fare. Një aty tani po i bëj gati t'i fus bllokun. Do t'i fus bllok një nga një t'i zhduk ta plerat. Po shiko të unë një tre pikësh mi kanë dhënë. Jo se Po, do t'i fus bllok se e meritoj se janë fundrina këta, qi do këta plerat, ta copat e mutit. Më fal, ika, mirupafshim. Mirupafshim. Gëzon se vetëm e të prish ditën janë ja. Direkt tani do t'i fus bllok ja dyve. Direkt. Ça e bëri vështirë, pse s'po pse s'po lexon komentet? Ah. Po unë isha aty, o, fa, o fire, ma, më kujto ka fire. O lungo, hajt të luajmë, ti nuk vije. Kape në gifti, e fajrin. Ka pare. Sa kape, sa kape. Ua, më gjujtën direkt një gift madh, 15 kohë me fire-in. Ah. Që se një afare atë çunin, o, ado, faleminderit. More Pasha follow. zotin. Ta more. Ha? Follow ke marrë shumë. Po follow nuk i dua në lal se më mua më bëjnë dhe vetëm, çik të kërcejmë, ja. 474, aq unë i bëj dhe vetëm. Unë them gift o vlla, gift, se ashtu i bëj dhe vetëm, ballkon i bëj gjithë ato followersa për trekinga. Po ti pse s'luan me atë po shahesh edhe ikën? Ua, o Esa, do ndroj muhabet se s'kam Pasha nesër zotin nuk më shaj ti. O Esa, Ai do çik taktik ta dishëre se i ka giftera plot tek ai, o budall. Ka shumë Esa. giftera. Mua më mbytën këta fundrinat që janë te mua këta plera që do t'i fus bllok një nga një t'i pastroj se si duroj dot me këta fundrinat që vijnë këtu prishin Po moral lere atë mos e i paqsove fare, lere të shajnë. Lere mos se atë punë kanë dhe të duan më tepër. Bllok këtyre mbeturinave. Futi bllok njëri, futi bllok tjetri, ti më ke se unë, edhe unë kam futur bllok, ngela tu Po, fut po bllok. mendoj ca emra ti zhduk fare, ti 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 pastroj, ti qëroj. Kinga like a share, po jo mërë se duen. Jo më jo se shara e me ja surprizë, po rrini ore tani unë do pina një gotë verë, do, o, bo se ma qa drasa, bo, loza me fire tre loja nuk luj ma tash sonde, më keni qa drasa, bo, tani do pi verë, do shijoj natën. A do, natën, pse do ikësh o King, rritë çik. Ej, tre vet nga një lule, do marr shishen e verës tash, pim në një gotë verë, për zotin. Hyra në adysh! A në ne, Jena dysh. Pa. Po jo, jo, nuk hyra në fire në adysh, ë, kam hyrë në mbrëm që më gjujtën, e di veti që mbrëm isha fort unë. Edhe një lule Kinga. O Landi, faleminderit. Vallai nga mbrëm kam hyrë, jo nga fire. Fire aq me një lojë, pastaj s'mora gjë, unë veç atë lojë. Mar, i, mos ik lungo, më marr shishen e verës. Po jesa unë jam dhe pa gjumë, prandaj jam i lodhur. Po dukesh je i lodhur. E, Po, pra, po. O raketa, ça ke për në gjë? O Ardit Mulaj, faleminderit, o Niku. Po do butiku ere vlla. O El Diablo si je vlla. Ue, sa të lot kjo pa gjumësia, çuna. Po lungo, e di Po lungo, e di si e kisha me fajrën, se na doli, na dolën breka. E di si e kisha me fajrën? E kisha, nëse do humbisja unë do kërceja, nëse do humbiste ai, 10 kë do mi gjuante. O Esa, ta themi gjë unë. Do ta lë muhabet ati, ati mbeturinës sore, o Esa, akoma me atë ndroj muhabet, aman. Ai Si është gjua, mbeturina. se mi ka gjujt mu më para, më ko më para, para 2-3 vjetësh ku kam lozur, gjuna i dreqi. O Esa, ti ça bëre në i gjë të bukur sot, pa leri këta plerat. Po, ça Ti bëre që në që i kam gjë. bërë, unë aman, ja do pina një gotë verë. Sot ditë, Esa, duhet ta pranosh që ke bërë një 2000 euro për 3 ditë, do të jesh e kënaqur. Kur i bëra 2000 euro re, po ta trapin ti re? Kemi mbrëmë të Ku mo gjuhë të vlla? sot, prandaj. Po giftet Ka kanë rënë tani more, ku ka gifte? Qa po thua mo lungo? Unë si kam bërë as 100 sot, qa po thua? Ku i Bre, bëre bre. 2000 euro mo? Pse ja fut Bre. kot o, o lungo? Kur? Bre, mbrëmë, atë gjuhë të pa fund ty. Po pa fund ca ishin 300 euro ishin o biri. Edhe unë herën e parë që më gjujtën mirë, ë, vajta p- p- 650 kam harxhu për patentat për natë, 60 k i ke bërë ti mrame. O James, faleminderit. Dhe unë nuk ti përmend, më thot mua 2000 euro, e disa duhet të bësh 2000 euro, duhet të bësh 500 k gifte, 500 k gifte. Hajde mi gjej mua aty ku i mora pe 500 k gifte unë, hajde. E mi ka bërë llogarit, po pra, tre, për trekinga. O Esa nuk bëj llogari unë se unë s'di as të mijat jo E të pra, tua. mos laf kot, sepse. 2000 euro janë 500k gifte. A di, a di që do me thënë 500k gifte? 10 TikTok rresht, si që t'i hodhi ty Sami. Ato janë 2000 euro, vlla. 2000 euro, si që t'i gjujti Sami ty 10 TikTok rresht, ato janë 2000 euro. Po mos më bëj mua ti se më gjujti njëri 10k, tjetri 10k, tjetri kaq bëre kaq, thot. I bën atë për natë more, a do me t'i përmendun ty, se ti kam parë ato. Me qënë se po mi përmend, jo, po vetë po mi përmend. Ti i bën natë për natë e thua, çuna nuk kam lekun, çuna nuk kam lek për biletën, 300 natë për natë bën ky. Edhe thot çuna nuk kam lek për biletën. E më kujton mua se më gjujti njëri 10 k mrem, 10 k tjetri, më thot bëre 2000 euro, 2000 euro janë 10 TikTok, si ti gjujti Sami ty 2000 euro janë, 10 TikTok. Kush mi gjujti 10 TikTok muare, pa më thuj. Ua, po mos përhap pra një kot pra, tre lule, çuna goca. Aq janë, bëj llogarit. 10 TikTok janë 2000 euro. Kush mi gjujti mua 10 TikTok? Pa ma gjej ti. Hajde. Shikoje llogarin këtu, hajde se del çdo gjë aty. O Esa, nuk thash gjë, më unë e kam të hapur duke sa kam bërë unë. Edhe unë i kam të hapur, po mos mos ja fut kot pra. E pra, kur, kur nuk i di mirë llogarit, mos i mos ja hedh tjetrit kështu. Hajde çuna dy lule. Hajde, hajde se po do ti, ashtu ti të kujtoj dhe unë sa bën ti edhe. O, o, raketa. O raketa. E Mos more më veshti. mos më thuj ko se 2000 euro raketa. janë 10 TikTok rresht. O raketa, e more veshti vlla. Atë Noizy stresi e çova te koshi për gjithmonë o vlla. Po të merrem unë me këta barbon ato. Po, flosi zilia. Edhe E një çova te koshi për herë shumë. Gandhi. Merrem me këta plehra ato. Me këta prishi mu Terezin, te koshi për gjithmonë vlla. E çova për gjithmonë vlla. Se bolli durova këta zorraxhin. O Esa, janë ca tipa këtu Esa. As më intereson fare, unë kam tipat e mi plot këtu, a vlla. Vetëm nxjerr jo, jo. Duan me të prish ditën, më nxjerrin vetëm vlerë të provokojnë, vetëm Po me ti punë ashtu je për morali. vete, ti ja prish tjetrit, edhe ty do t'i prishin ty. E njëjta gjë është, reciproke është çdo gjë. Për tre çuna. Ika Esa zhduku dhe ti ik qërou, ik se s'flas me ty fare, zhduku, as të dua fare, qërou. Ik mor xheloza moti zhdukuni. Zhduku, ik as du të flas me ty, zhduku, hiqem as follow, do të fus bloke ty fare. As ma ndjen fare. Ik moj andej, me kem ngatron mua ti, ça janë këta barbona kështu valla. Ça thot kjo valla shtu edhe ti thot. Kjo është kokre xheloze valla. Nuk kam parë femër më negative se kjo në jetë time valla. Kjo vetëm vrer nxjerr valla. Si është e mundur valla. Si është e mundur çuna s'po e marr vesh valla. Vrer 24 orë. Hello. One moment, one moment, ai i këtu. Ore, unë se kuptoj këtë esën valla. Kjo shumë negative është kjo ore çuna. Më pa habite me këtë valla. E? I thua një fjalë të sulmon dy orë, o çuna nuk pushon mere. Qa është kjo femër kështu, pas, pas drejt ju, valla. Nuk pushon are çuna. Për, për si është e pushon valla. Unë njeri pozitiv. O Lungo si të kam. Mirë, si jeni. Lungo më falë se isha sot më të zërë, ma po në halal. Lungo boy! How are you, my friend? Yes, good. Where are you from? I am from Palestina. Palestina, okay. Me from Ka internet kjo vajza apo? Hello. Yes, where are you from, Ina? Shqiptar është. From Rugova. From Rugova. Rugova, se Hello, vlla, ti gjau. Po thot hello, vlla, ku ti gjau? Rugova. Nga ju kemi? From Kosova. Ah, se në rregull. E jemi është, e jemi, nga vendi jem është. Almi u dhefsh prej goje u dhefsh. Zanat ja ki shumë të keqe. Qe sabi, ku mos me bo qërat, qe, qërat. Mesh pas ka po, e. Kisha pasë në do mesh tash. Qërë, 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 qërë. Stop.